Dhoma amerikane tregtisë dhe industrisë bëri sot të titur në konferencën vjetore se presioni efekteve të pandemisë mbi bizneset është i jashtëzakonshëm në klimën problematike të biznesit. Komuniteti investitorëve ka mungesë besimi, ndërsa korrupsioni është kërcënimi më i madh për të ardhmen ekonomike të Shqipërisë. Presidenti i AmCham, Enio Jaço, deklaroi sot para mediave se asnjë nga mundësitë për zhvillim dhe biznes që ofron vendi nuk do t'i jap frytet e pritshme pa luftuar korrupsionin, që është një nga tre pengesat më të mëdha të qarqeve të biznesit në punën e përditshme. Nuk do bënim në progres të madhë në qëfëse nuk do bëjmë progres ndaj luftës ndaj korupcionit. Korupcioni është kërcënimi më i madh i të ardhmes ekonomisë shqiptare, vjen nga korupcionit, dhe në qëfëse nuk e adresojmë, nuk do bëjmë progres më të ishëm. Kemi kryuar një program bë luftën ndaj korupcionit, e cilë përfshin sankcione për zyrtarët e lartë ose të mesëm që përfshien në korrupsion. Bizneset po përballen në Shqipëri me sfida që kërkojnë vëmendje dhe është koha për fonde alternative dhe instrumenta të reja financimi. Sidomos bizneset e vogla kanë nevojë për akses në financime dhe në tërësi biznesi duhet të përshtatet me normalitetin e ri post-Covid. Ndaj nevojitet një infrastrukturë re dhe përshtatje e legjislacionit për tregtinë elektronike ose e-commerce. Dhoma amerikane ka përgatitur dhe do t'i dorëzojë qeverisë javën në vazhdim 40 rekomandime mbi një strategji për tërheqjen e investimeve të huaja për transparencë më të lartë në prokurimet publike dhe me kufizime për zyrtarët e përfshirë në korrupsion. Janë disa, nuk jemi vetëm ne, po janë disa organizma ndërkombëtare, disa institucione ndërkombëtare që janë të gatshëm të punojnë me qeverinë ose qeverinë e re bi agendën antikorrupsion, edhe mendoj që do ishte e vlefshme për të bashkëpunuar me gjithë këto institucione, një nga të cilat është mendoj që do ketë një rol kryesor është USAID. Dhoma amerikane tregtisë vlerësoi se mundësitë për rritjen ekonomike të Shqipërisë janë të shumta, por duhet përmirësuar klima dhe besimi i komunitetit bizneseve duke përfituar nga pozicioni strategjik i Shqipërisë në rajon. Sistemi i taksave duhet modernizuar, theksoi AmCham. Eksportet shqiptare kanë nevojë për politika tregtare nxitëse, ndërsa fuqia punëtore ka nevojë të riorientohet në periudhën post-Covid. Për Zërin e Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.